1 miliard euro pritet të jetë fatura financiare e dëmeve që la pas tërmeti shkatërimtari 26 nëntorit. Shifrën e bri publike kryeministri Edi Rama pas takimeve zyrtare që zhvilloi në Itali me kryeministrin Giuseppe Conte dhe ministrin e jashtëm Luigi Di Maio në prag të konferencës së donatorëve që do të mbahet në Bruxelles më 17 shkurt. Shifra përfundimtare nuk ka dalë ende, por të dhënat e konsiderueshme që janë mbledhur deri tani na japin një shumë që në fund do të rrotullohet rreth 1 miliardit euro, pak më shumë, pak më pak. Ne do bëjmë çmos që konferenca e donatorëve të jetë një sukses. Ndërkohë që e kemi shumë të qartë që për të përmbushur të gjithë nevojën e jashtëzakonshme nuk do të mjaftojë. Por ama jemi të mirë përgatitur për të vijuar pas konferencës edhe me disa veprime të tjera kurajoze në aspektin financiar. Për të rezultatit që do të sjellë konferenca donatorëve, kreu qeverisë tha se do të vazhdohet me programin e rindërtimit. Planet e rindërtimit po ecin shpejt brenda kalendarit të parashikuar për të mundësuar fillimin e ngritjes banesave të para individuale në pranverë dhe përfunduar me shtëpitë në zonën rurale brenda vitit 2020. Në funksion të një mbështetjes më të madhe financiare për të përballuar shkatërimin që la pas lëkundja seizmike e nëntorit, kryeministri Edi Rama do të zhvillojë një takim me kancelaren gjermane Angela Merkel dhe zyrtarë të tjerë të nivelit të lartë në fillimin e javës së ardhshme.